Ministria për Kulturë Maqonis dje ka publikuar listën e projekteve kulturore që kjo ministri do t'i mbështet gjatë vitit 2017. Në mesin e institucioneve kulturore që kanë përfituar nga këto projekte është edhe Qendra për Kulturë e Gostivarit. Drejtori kësaj qendre Luan Zenki i shpreti kënaqur nga rezultatet e publikuara, pasi ka arritur të sigurojë mbështetje financiare për 25 nga 30 projektet me të cilët qendra konkuroi në Ministrinë për Kulturë. Në mesin e projekteve të fituara më në numër janë projekte të artit figurativ, ndërsa spikat projekti shkencor për botimin e materialeve nga autor Gostivara si i Teuta Osmanit. Prej 30 projekteve me të cilët unë konkurova, mbrëmë arrita t'i vërtetoj 25. Kemi 12 projekte për art figurativ, është edhe një diçka që të njërisi, do me tënë si vjetë, ne kemi pas botimet viteve të kaluara, me tënë me festivalin shkëndite literaturës në Gosivar, por si vjetë kolegja e jonë, Teuta Osmani, fiton projektin për botimin e materialit të autorve nga Gosivari, me tënë është botim shkencor, mbi gjitha, dhe më në fund të dikush dhe ta përmleth krejt krijimtarinë letrare në çdo drejtim dhe ta përmleth dhe ta shtin në një libër dhe të gjendet në raftet e bibliotekës Gostivarit. Përveç projekteve që kanë për qëllim zhvillimin e kulturës në Gostivar, Ministria e Kulturës i vjet financiarisht do të mbështetë edhe punë ndërtimore që lidhen me objektin e qendrës për kulturë. Kështu brenda vitit 2017 do të intervenohet në një pjesë të nxemjes qendrore, pastaj do të ketë intervenim në disa pjesë të fasadës dhe mbi të gjitha do të punohet në rregullimin e kulmit të objektit të qendrës për kulturë. Edhe vitin e kaluar ishim të përkrahur në nxemjen qendrore për investime dhe si vjet, domethënë reparimi i ujrave të shiut, pjesë të fasadës, një intervenim gjithashtu në nxemjen qendrore, domethënë në sallën e madhe. Faktikisht, sendet të cilët janë të domosdoshme, kadar kadale në Qendrën për Kulturë afrohen ka përfundimi, dhe besoj se do jenë në shërbim gati së 10 vite. Projektet të cilët nuk kanë gjetur për krajnë e Ministrisë së Kulturës do të realizohen me mjete vetanake të Qendrës për Kulturë dhe të Komunës Gostivarit.